Antarët e komuniteteve rome dhe egjiptiane në qytetin e Korçës kanë zhvilluar një aktivitet ku kanë shpalosur talente si dhe prejardhjen e origjinës së tyre. Ky aktivitet është mundësuar nga shoqata Together for Life me mbështetjen e GIS. Unë, familia ime, rënjët e mia, historia ime ka qenë aktiviteti që ka bërë bashkë të dy komunitetet. Gjithashtu, këta të rinj janë informuar dhe trajnuar në lidhje me punimin artizanal të thuprës. Ky projekt ka disa muaj që ka filluar implementimin nga organizata Together for Life me mbështetjen e Gizit dhe me bashkëpunimin me bashkitë e Elbasanit dhe të Korçës, si dhe me zyrat e punësimit dhe me qendrat e formimit profesional, pa të cilën ky projekt nuk do të kishte sukses. Ishin të shumë të rinjtë të cilët treguan rënjët e origjinës së tyre, duke u ndjerë krenar për atë çka ata janë. Janë të rinjtë arsimuar dhe me ambicie për veten. Në fund janë darë dhe çmime ku janë shpallur fitues Polina Sula nga komuniteti egjiptian dhe Denis Kosturi nga Irom. Janë të rinjtë të cilën punimin e thuprës dhe muzikës e kanë të trashëguar brez pas brezi.